Krishti un gjall. E diela sot me diela e tretë nga Pashka është një diel e cila na kujton gratë miroprurëse, por dhe personazhet e tjerë dhe rastisë që kjo e diel në 8 maj të kujtojmë edhe dy shejtor të mëdhenj, të kujtojmë Ioan Ungjillorin, pra transferimin e lipsanëve të tij apo të relikeve të tij, edhe sigurisht Arsenin e Madh. Çfarë na referonte pjesa ungjillit që dëgjuam në dielën e sotme? Na tregonte pikërisht për atë ngjarje në të cilën pasi u kryqëzua Zoti, ishin pikërisht dy personazhe, Josifi nga Arimatea dhe Nikodhimi, një mësues i ligjit, i cili, siç na referonte ungjilli, njerëz thot të ndershëm, njerëz sigurisht me pozitë, kërkuan tek Pilati trupin e Krishtit, i cili ishte mbi kryq, për t'i bërë shërbimet e atij njeriu të cilët ata e kishin dashur, e kishin ndjekur, e kishin dëgjuar dhe sigurisht vazhdojnë deri në fund të kryejn misionin e tyre të dinjitetit njerëzor përballë Krishtit në kryq. Dhe pastaj pjesa e dytë e ungjillit vazhdon pikërisht me ato gra të cilat edhe ato kishin marrë pjesë në këtë ngjarje të dhimbshme të Krishtit tek kryqëzoi, tek vuante dhe tek pësonte dhe ndjekin me vëmendje të gjithë historinë e Krishtit mbi kryq, të vuajtjes edhe të vendosjes së tij në varr. Dhe kështu herët në mëngjes na thuhet pra nga ungjitë ndryshëm dhe kështu konkludojnë shumica e tyre që herët në mëngjes pas bardhur dita, pasi blejnë aroma, shkojnë për të lyer me aroma trupin e Krishtit të vendosur në varr atje, këta ato e kishin parë, e kishin ndjekur me vëmendje. Por sigurisht pyesnin me vete, cili do të na rregullis gurin, sepse kishin parë që një gur i madh ishte vendosur tek varri. Dhe tek shkojnë atje përballen me varrin bosh. Dhe ja, tek jemi përballë një fakti të pakundërshtueshëm. Si është e mundur që varri të jetë bosh, tek ishte vendosur një gur i madh dhe tek e ruanin ushtarët atje natë e ditë të vendosur me urdhër? Si është e mundur që varri të jetë bosh? Pikërisht nga ky varr bosh nis dhe historia e gëzimit të këtyre grave. Nis historia e lajmit të ngjalljes që këto gra bëhen lidhëse ndërmjet Krishtit të ngjallur dhe nxënësve. Dhe nuk mbeten këtu, por vazhdojnë si çdo tradita që bëhen lajmëtarë të ngjalljes anë mban perandorisë sa asaj kohe. Ky ishte historia apo i referuar pjesa ungjillit sotshëm. Dhe vim tek kuptimi i këtyre ngjarjeve, tek mesazhet ato që përcjellin, edhe se si ne do duhet të reflektojmë përballë këtyre ngjarjeve. Së pari, Josifi nga Arimatea, një njeri i këshillit ose i parlamentit, njeri i politikës, njeri i shtresës së lartë, është njeri që në themel të ti ka edhe një dimension tjetër, dimensionin shpirtëror, të cilët ndoshta sot pak janë njerëz të cilët janë të lëmit politik, por që s'kan asgjë me aspektin shpirtëror. Ja na sjell një shembull ungjilli i sotshëm, Josifi nga Arimatea, i cili ishte njeri i ligjit, i politikës, por ishte po kaq një njeri i ndershëm, sepse thot ungjilli, priste dha i mbretërinë e Perëndisë. A nuk kemi nevojë për njerëz të tillë, dhe veçanërisht koha e sotme dhe veçanërisht kombi ynë? E pra, të jesh një njeri i ndershëm do të thotë të jesh një njeri që ke një raport me Zotin, të kesh një raport me qiellin, dhe këtë e kishte Josifi i Arimateas. Dhe personazhi i dytë ishte Nikodhimi, një mësues i ligjit, dhe ai ndoshta një njeri i lartë me ndikime të njerëz të ndryshëm të politikës apo dhe të fushave të ndryshme, sepse mësonte edhe ai i ligjit ishte. Gradualisht edhe ai e ndjek Jesuin.
Kemi disa referenca në Ungjillin sipas Ioanit, fillimisht natën dhe pastaj ja ku del haptaz dhe takon Krishtin, duke marr trupin e tij dhe duke kryer dhe i shërbimet, duke dhënë dhe ai kontributin e tij. Këto dy personazhe, të rëndësishëm të asaj periudhe, por personazhe të cilët na ftojnë neve të imitojmë, veçanërisht ata që kanë pozita. Nuk ishte e lehtë për ata dy njerëz të dilin hapur për Krishtin, sepse rrezikonin pozitën e tyre, rrezikonin pozitën e tyre politike dhe shoqërore, por rrezikonin ndoshta edhe jetën, sepse shumë ishin të zemëruar për mesazhet e Krishtit që kishte për hapur, dhe për shërimin që kishte ofruar, dhe për ngjalljet e ndryshme që kishte ofruar njerëzve, dhe të gjithë e ndiqnin atë. Por këta dy njerëz i hodhën tej, dhe kjo ka vetëm një arsye. Kur një njeri ka një dashuri të pamas për Zotin, nuk merr parasysh asnjë rrezik tjetër se çfarë mund t'i bëjnë njerëzit atyre. Dhe vim te gratë, edhe ato të friksuara, por janë këto gratë të cilët e ndjekin me vëmendje të gjithë vuajtjet e Krishtit, por edhe këto marrin guximin të shkojnë tek varri, atje tek ruaj me ushtar, të pamundura fizikisht për të rrokullisur gurin për arsye fizike të tyre, por shumë e rrezikshme që të përballen me ushtarët që ruanin varrin. Cila është ajo arsye që i bën dhe këto gratë të marrin guximin dhe të shkojnë të kryejnë këtë veprim të shenjtë, veç se dashuria? Dashuria është ajo që mposhtë çdo rrezik. Besimi dhe guximi janë ato që hedhin tej çdo pengesë, qoftë pengesa të ndryshme shpirtërore, fizike, emocionale etj. Ne shpeshherë përballemi me pengesa të ndryshme, me ngarkesa të rënda, me pesha të ndryshme, me gur që na vendosin në ecurinë tonë, që mund të jenë të ndryshme. A mund t'i kapërcejmë? Sigurisht. Zgjidhja mund të vijë vetëm prej qiellit, ashtu siç erdhi për këto gra. E diela sotme, rastis që tjetë e diela e dytë e majit, dhe si pas traditës europiane, dhe jo vetëm dhe vendosur nga Kombet e Bashkuara, e diela sot mi referohet nënave, festa e nënave. Shumë vende europiane, edhe jo vetëm, sot e kujtojnë nënën, dhe rastis që festa e nënave të kremtohet me të dielën që të vit ne kremtojmë dhe të dielën pra e grave miroprurëse. Sigurisht në disa vende tjera e kanë lidhur, kur është festa e grave, ta lidhin të nënave. Ta duan fort nënën, sepse nëna është fuqia, gruaja është fuqia për kishën. Ato janë gratë të cilat ishin të mijanuara në kohën e Krishtit. Në çdo epokë kemi fuqinë e grave që janë të mijanuara në shoqëri, por e diela e sotme na thërret edhe një herë që gratë janë një fuqi e pakundërshtueshme për mesazhin e krishterë, për besimin. Ato mund të ndikojnë realisht që të kemi një jetë ndryshe. Ato mund të bëjnë të mundur që ne të kemi njerëz në shumë fusha të cilët na drejtojnë. Nëna është ajo, por kur ato do të imitojnë vërtet miroprurset, kur ato do të sjellin Krishtin e ngjallur ashtu siç e sollën tek apostujt, ashtu siç e sollën në mbar botën. Vetëm kështu mund kemi një shoqëri ndryshe. Mos prisni nga njerëz të tjerë, sepse gruaja është edukatorja më e madhe në të cilën mund të shërbejë me edukimin e saj, me formimin e saj për njerëz, për kishën, për njerëz, për shoqërinë, për njerëz, për kombin. Prandaj e diela e sotme është një diel që na fton realisht ti thërrasim ndërgjegjes, ashtu si ato gra i thirr ndërgjegjes së tyre, hodhën te mentalitetin në të cilën i kishte lënë të mijanuara dhe u përballën me realitetin, dhe Zoti i shpërbleu që të takojnë Krishtin e ngjallur, dhe Zoti i dha një gëzim, siç dëgjojmë nga pjesa e Ungjillit të thotë gëzohuni. Për këtë kishin nevojë gratë, dhe Krishti e kishte thënë haptas, gëzimin që ja bun nuk mund t'ia marrë askush. Ne kemi nevojë për këtë gëzim të Krishtit, dhe këtë mund ta bëjnë vetëm gratë të cilat do të reflektojnë jetën e këtyre grave miroprurëse, kur ato do të asjelin vetën e tyre si përquese të lajmit të Krishtit të ngjallur. Me këtë flak të Krishtit të ngjallur në këtë periudhë që jetojmë, le të ecim pa frikë, dhe askush nuk mund na e fiki dritën e ngjalljes brenda nesh. Gëzuar për shumë vjetë sa festojnë, dhe në mënyrë të veçantë gratë dhe nënat për shumë vjetë.